Shumë shpejt, po i dolën konfliktet brendshme. I dolën demonstratat, më dha. Tani Washingtoni kundër Sacramentos, si e komentoni këtë frazë? Po kush është Sacramento? Kryeqyteti i Kalifornisë. Po e ti, pra. Pa atje në Kaliforni kanë filluar. E thash që që ta dëgjonin njerëzit. Në Kaliforni ka filluar, ti e di. Ah. Po. Atje te Kamala Harris. Edhe në... Urdhë? Atje te Kamala Harris, e Kamala Harris e quan dhe si shtëpinë e saj. Po, natyrisht, ja ka shumë. Ka një fluks shumë të madh atje. Të gjithë historinë e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Nuk është rastësi. Është e njohur, është fakt historik me kontinuitet, me vazhdimësi. Ngjan presidenti Trump me një president paraardhës? Ja, asnjëri. Asnjë. A. Ja, jashtë stereotipit të tyre. Mundohen ta vizatojnë ta krahasojnë me Andrew Jackson, po prap Nuk e di. Po ata që njoh unë, jo një. Pse me Kennedy do ta krahasosh atë? Ja, s'ka lidhje fare. Po qa, qa. As, E janë shumë ata. As Truman, as Roosevelt, as. As Roosevelt. Me ja atë presin, nuk i dihet, se shikon. Presidenti i madh shkëlqen me një akt, prit, mund të ikësh pa bërë asnjë akt, nuk ke hyrë në histori. Krijove një akt të madh që e fitove, hyrë në histori si njeri, si presidenti i nivelit lartë. Nuk diskutohet. Shumë e bukur kjo. Shumë e bukur kjo. Kjo është politika amerikane. Po me ata afrimin me Elon Musk dhe pastaj me prishjen e tyre, si të duk ajo? Nuk di çfarë të them. Ai ishte miliarder. E ka sjellë në pushtet këtë presidentin. E ka sjellë në pushtet. Do të thënë ka investuar. Fushatat atje janë para, zonë, zotri, dhe janë para të deklaruar, ta dish. Ai e ka investuar për këtë, po pse u prish, si u prish, si duket ati ka e lindur ajo oreksi që t'jetë ai president. Shohë? Po. Do jetë presidencë e qëndrueshme 4 vjet, ky 4 vjeçar? Do më thënë Trumpi. Po, për Trump, për Trump. Do shikojmë se si do dalin këto, a do shuhet revolta që nisi, apo do jetë pikë e nisjes kjo, apo do jetë pikë e fundit? Kjo që po shikojmë, i keni parë revoltat që kanë nisur këtë javë. Po, ato. Atëherë, ose këto 10 ditë. Shikojmë, kjo është pikë e nisjes, apo është pikë e fundit? Çfarë? Dhe një pyetje të fundit, tani presidenti Trump i shkon ndonjëherë mendja për Shqipërinë? Nuk di çfarë të them, po marrëdhëniet me ne i ka pas të mira. Marrëdhëniet me shqiptarët i ka pas shumë të mira, ju e dini. Po se si e ka politikën tani edhe çfarë do bëj, nuk e di. Është shpejt. Po ajo që thash unë është absolute. Që bota shqiptare në Ballkanin Perëndimor, aleate e Amerikës, e forcon shumë Amerikën në luftë kundër Rusisë. Po marrë fund, kjo është. Po politika shqiptare, ti ta shfrytëzoj këtë, ku di unë, pyesni kryeministrin. Jo, mua më shqetësoi ajo thonja e Philip Reeker, diplomatit të njohur, që ne nuk kemi të njëjtat interesa në Ballkan. Kjo ishte ajo që e kundërshtonte këtë avokat. Ja. E kanë ushtarake, ore. Nuk e kanë ekonomike. S'kan interes ekonomik këtu. Është ushtarake ajo që. Apo akoma s'e keni parë. Është interes Po, ushtarak. Një minutë. Pa ai ka flota ajrore këtu në Kosovë. Këtu. Këtu ka marrë, ai e ka qytetin Stalin. Ku çon? Bazën. Bazën, po. Po ka dhe në Kosovë. Bon Po stili. Kosovë ka trupa. Në Kosovë ka trupa. Të shikojmë, nuk është shpejt për të folur, po unë ju thash, ku është esenca e kësaj? Esenca e kësaj është që ai me botën shqiptare, politika amerikane me botën shqiptare në Ballkanin Perëndimor, do më thënë në gadishullin ilirik, forcohet shumë kundër Rusisë. Kaq? Të tjerat. Të tjerat pastaj vjen dhe kthehen në poezi. Ky është gjykimi. Po në aspektin politik, kë mbështet Amerika në këto momente? Mbështet kryeministrin Rama apo opozitën? Po ata e kanë në doktrinë që mbështesin kryeministrin. Jo, dakord, por nuk e kanë përshëndetur për zgjedhjet, avokat. Ku kanë, e, i mbajtën një ftohtësi, po pastaj e përshëndetën. Më duket se e kanë përshëndetur, pastaj më vonë. I mbajtën një lloj ftohtësie, se nuk e kanë plotësisht vetin këtë. Është i Parisit ky. Ah. Nuk e dini. Është i Francës ky. Atje e ka ky atë. Atje e ka marrë vlagën, ata ia dhanë të gjitha, ata e prunë, ata e ndihmuan për të gjithë karrierën politike që ka. Se ky ka qenë në Francë, në Paris. Në Paris e kam takuar dhe unë shpesh, atje rrinte ky. Atje ata ia dhanë gjithë mundësitë dhe ky erdhi. Kur e takuat në Paris, menduat që do bëhej kryeministër? Jo, absolutisht. Ishte piktor atje, nuk, nuk kishte kaluar akoma. Pastaj, në bisedat që bënte, i mori e kapi e futi në art atë. Koncepti i tij është artistik, nuk është logjik. E ke parë që flet me figura? Nuk flet me koncepte. Analizon politikën me figura, se vjen nga piktura, vjen nga arti nga arti i pikturës. A ju merr ndonjë mendim ndonjëherë avokat? Unë kam, nuk kam marrëdhënie me të më. E kam ndaluar marrëdhëniet me të. Tjetër, kishe ndonjë gjë? Avokat, të falenderoj shumë për këtë bisedë të këndshme. Mirupafshim. Mirupafshim. Shihemi. Gjithë të mirat. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni im për sot nga unë Roland Qafoku, mirupafshim.